Duhet të shtoj se intervista e zëvendëskryeministrit Arben Ahmetaj ishte autopsia më e thellë e vjedhjeve dhe korrupsionit të Edi Ramës me dosje, me dokumenta dhe me fakte. A mund të imagjinoni ju Durana, Durana, zona teknologjike e Durrësit, de facto territor komplet i Troplinëve, të cilët me Agasin kanë kontrolluar dhe kanë patur në kontroll çdo të dhanë të këtij shteti nga dosjet më sekrete të prokurorive, gjykatave, shërbimit të fshehtë tek çdo lloj e dhanë tjetër. Durana e Edi Ramës me Troplinët. Ato dosje janë një aktakuzë më e randa edhe për sistemin e kapur të drejtësisë. Sa herë është denoncuar dosja e Porto Romanos, e parkut, ekoparkut në Durrës, me dhjetra, në mos qindra herë, me dokumenta, me çdo gjë, asgjë nuk ndodh. Pse? Se është direkt Rama dhe thjeshta të implikuar direkt në te. E njohur kjo. 15.000 euro kamera e policit. Ju garantoj që kush në botë as në asnjë vend nuk e vendosin policit 15.000 euro kamera. Po ka kjo, ka, është një lloj si historia e kapelës policit. Polici suedez, kapelja e tij 15 euro. Kapelja e policit shqiptar 320 euro e me Plarentin që kalon nga një studio në tjetër një hajdut i shpifur, por që ka nda para me Ramën, s'ka diskutim. Të gjitha këto kanë një konkluzion. Është populli dhe vetëm populli ai që duhet t'i japë Edi Ramës ndëshkimin e merituar, largimin e tij një minutë e më parë nga pushteti. Dje, po në këtë kuadër, zhvilluam një takim, ose thirrëm një takim jashtëzakonisht të rëndësishëm, me shoqërinë civile dhe forca politike. Në emër tuaj, unë u shpreh edhe një herë mirënjohjen më të thellë të gjithë atyre personaliteteve të fushave të ndryshme, të cilët pavarësisht nga, të themi, pavarësia e tyre në kuptimin politik, pa ndonjë afilacion partiak, por erdhën aty se të gjithë ata janë kundër të keqes që përjeton vendi. Aty pra u bashkuam në atë forum kundër një të keqe të përbashkët dhe aty erdhën të gjithë ata të cilët besojnë se Edi Rama është e keqja më e madhe e këtij vendi. Ishte një akt i guximshëm qytetar i tyre, i përgjegjshëm. Dhe unë i siguroj se ne do bëjmë gjithçka për të vazhduar me ta dialogun, për të dëgjuar zërin e tyre, këshillën e tyre, mendimin e tyre dhe për të vepruar bashkërisht kundër kësaj të keqje. Ftoj të tjerë individë, organizata, forca politike të tjera që nuk ishin dje aty, të bashkohen me këtë front, si rruga si rruga më e sigurt për të luftuar kundër kësaj të keqje. Nuk ka synim ky front dominimin e një partie apo të një tjetre. Ka synim krijimin e një forumi, një fronti të përbashkët, një fryme të gjerë për të larguar nga pushteti një minutë e më parë këtë regjim që e meriton vetëm një cilësim kakistokraci, grekët e lashtë quanin të tillë më të keqin e regjimeve. Edhe ky kështu është. Diskutime të shumta u zhvilluan, mendime të, të çmuara u shprehën. Ne do vazhdojmë për përpjekjen tonë për institucionalizimin e këtij forumi, kësaj aleance, ta quajmë si si të biem dakord. Urojmë dhe shpresojmë që kjo të shtrihet edhe në rrethe, në qarqe, në mënyrë që një përpjekje e madhe të bëhet mbarëshqiptare kundër këtij regjimi. Është diskutuar dhe mendo, mendo, menduam që të jetë kryesia, sepse domosdoshmëria e protestave, domethënë koha për për protestë në fakt ka kaluar, duhet të përcaktojmë datën e protestës së ardhshme, duke theksuar dhe një herë, rruga e vetme, se gjërat nuk duhet të duhet të jemi shumë të, të ndershëm dhe të kthjellët. Rruga e vetme për largimin e kësaj qeverie është kalimi në protestë të vazhdueshme. Çdo në vlerësimin tim, variantet tjera janë iluzive. Në qoftë se ne presim ose besojmë se Edi Rama do ta marrin dosjet dhe krimet e tij me vete, ne gabohemi, edhe nuk duhet gabohemi. Edi Rama do përdor, do keqpërdor, jo përdor, do keqpërdor të gjithë pushtetin për t'u mbrojtur. Në qoftë se ne presim që ai të bëhet përgjegjës nga drejtësia të themi e Shteteve të Bashkuara që ka motiv të plotë, qoftë me dosjen e Bilalit, qoftë me dosjen e McGonigalit. Përsëri ne nuk jemi realistë, mbasi ky ky proces dhe ky problem është i komplikuar, nuk është një problem i thjeshtë. Por ata që duhet t'i përvishen Edi Ramës, duhet të jenë qytetarët shqiptarë. Kjo duhet të kemi një dialog. Mendoj unë se zhvillimet janë pozitive në krahun e opozitës, zhvillime janë 7 rezoluta që damkosin Edi Ramën njëlloj sa Maduron. A ju, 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 e, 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 ju kujtohet, në San Paulo, pika e parë rendit të dytë Venezuela, pika e dytë rendit të dytë Shqipëria. Për ngjashmëritë që ka Ramaduro me Maduron. Kështu që duhet pra këto zhvillime pozitive dhe kam bindje se edhe partnerët tanë kudo. Nga këto zhvillime do të arrijnë në konkluzione të drejta për rrezikshmërinë e madhe që paraqet Edi Rama në pushtet. Ngjarjet e AKSHI-t nuk janë të regjistruara në historinë e Europës. Ndërmarrje shtetërore që merr peng për tendera. Kjo tejkalon çdo lloj ndërmarrje shtetërore, merr peng se tenderat duhet t'i fitojë baxhanaku. Ndërmarrje shtetërore ku tenderat i dikton Linda e Surrelit me Lindën e me Lindën e AKSHI-t. Ndërmarrje shtetërore ku qindra milion vidhen pa asnjë me zero investim, me zero blerje, zero shitje, zero import dhe transferim i të gjitha shumave në llogarinë ndërmarrje shtetërore që të gjitha të dhënat i eksporton në akt kriminal tek armiqtë e Shqipërisë, armiqtë e NATO-s, duke vendosur në pozitat më kyçe njerëz të tyre. Këtu nuk ekziston asnjë mekanizëm i sigurisë kombëtare, por kjo përbën, kjo ngjitet, e AKSHI-t ngjitet në nivelin e tradhtisë së lartë kombëtare. Personi i emëruar në kibersekuritet e në cybersekuritetin e ministrisë është person me lidhje jashtëzakonisht të dyshimta dhe emëruar nga Ergys Agasi, njeriu që shoqëronte Ramën në Davos, njeriu që festonte e stërfestonte me Ramën sa në vilën e Gjushit, aq dhe në vilën e tij. Nuk ka, dhe këto tani janë publike. Këto janë publike, fatmirësisht këto janë të njohura, sepse dëshmitarët e, e marrur peng i kanë dëshmuar këto. Pra, gjithçka është në favor të opozitës. Gjithçka është premtuese për opozitën. Opozita duhet të ngrihet e betuar që do ta largojë nga pushteti dhe unë kam shumë besim që këtë mision do ta përmbushim me sukses. Faleminderit.